do të hymë tek një temë e cila flet për fshehtësitë dhe sekretet e fjalës La ilaha illallah. Allahu xhelle xhelalu me urtësinë e tij, me dijen e tij, diturinë e tij të pakufishme, vazhdon gjithnjë të na çojë mrekulli mas mrekullie, mirësi mas mirësie, argument mas argumenti që gjithmonë vërtetojnë njohshmërinë, përsosmërinë, plotësinë e tij në zotësinë e tij. Edhe se krijesat nuk janë gjë tjetër vetëm se krijesa të mangëta që nuk u afrohen aspak atributeve dhe cilësive të Allahut të plota që ka Allahu subhanahu wa taala. Ne thamë që fjala e tauhidit, e cila përmbledh të gjithë çështën e fes tonë, e përmbledh dhe përfshin fjala la ilaha illallah. Që thamë neve nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahu xhelle xhelalu. A e dini ju se nga cilët gërma, nga cilat gërma përbëhet fjala la ilaha illallah? Përbëhet vetëm nga tre gërma: elifi, lami dhe hëja. Elif, lam, ha, tre. Nuk ka gërma tjera. Tani lind pyetje. A e dini ju që në gjuhën arabe fjala la ilaha illallah, duke qenë se ka vetëm tre gërma dhe është kaq e shkurtër, dhe është do të vi inshallah një mrekulli tjetër në çështjen e shqiptimit të fjalës la ilaha illallah, është fjala e vetme kaq e shkurtër që përfshin për brenda një sistem tepër të madh, në të njëjtën kohë pohon dhe mohon diçka. Pohon ekzistencën e një Zoti të vetëm dhe mohon ekzistencën e zotëve të tjerë. Në të njëjtën kohë pohon se ky Zot duhet të adhurohet dhe mohon adhurimin e zotëve të tjerë. Të gjithë këtë sistem që quhet Islam, që Islam do thotë ti nënshtrohesh dhe ti bindesh Allahut xhelle xhelalu, e përfshin një fjalë e vetme që nuk përbëhet vetëm se nga tre gërma. Shko ku të duash, në gjuhët më të gjera, në gjuhët më të spikatura, ose në gjuhët me fjalë me rrënjët e fjalës më të thella dhe më të vjetra në botë, nuk mund të gjesh kur në gjuhë, në rruzën e saj toke, në sipërfaqen e saj toke, ku të shikosh që një sistem i vërtet jete, që përfshin adhurimin dhe jetesën e krijesës, të ngushtohet dhe reduktohet një fjalë të vetme, dhe pikërisht kjo fjalë të përbëhet vetëm nga tre gërma. Nga tre gërma të përbëhet një fjalë kaq e madhe. Jo vetëm kaq, por nëse ne thamë që fjala la ilaha illallah përmbahet dhe përfshihet nga elifi, lami dhe hëja, a e dini se çfarë janë këto tre gërma? Janë të njëjtat gërma që përfshihet emri Allah. Tepër e çuditshme. Janë të njëjtat gërma që përfshihet emri Allah. Do më thanë, edhe vetë fjallën la ilaha illallah, nëse ti don të reduktosh akome më shumë, të ngushtosh akome më shumë, mund të qosh vetëm të këfjalla Allah. Qëfar do thot Allah? Venë edhe kjo nga folje në rëjnë e vetë, që është elehe, je elehu, adhuroj. Ka adhuroj? Adhuroj Zotin që është i el ilahu. Ilahu të shi, Allahu Gjelle Gjelalu, është emri me i përveçëm në i gjuhës arabe, që është i përmbledhur në këtë loj mënyre, në këtë loj të shkruari, në këtë loj shqiptimi, është emri i vetëm me i përveçëm i emrëve të Allahu Gjelle Gjelalu, edhe është në të njëtën ko, emri me i përveçëm i të gjithë gjuhës arabe. Vetë fjala la ilaha illallah me këto tre gërma përfshihet, dhe nëse don ta reduktosh, reduktoje, nuk e redukton më ndryshe vetëm se me fjalën Allah. Tani shikojmë diçka tjetër. Elifi është gërma më e lehtë. Lami është një gërmë mesëm, lam e shqiptove diçka. Kurse hëja është një gërmë e cila nuk del vetëm se nga kraharori, nga brendësia e njeriu. Pra arabishtja ka tre h, ke ha, kha edhe hë. Është e vetmja gërm e cila del nga brendësia e njëriut. Qka do thot se kur të shqiptosh fjallën Allah, duhet të ndjesh kur të shqiptosh këtë fjallë Allah të vi nga brenda. Jo më kot, Allahu subhanahu wa ta'ala ka zjedhur pikërish këto tre gërma që të fsheh të uhidin brenda tyre tre gërmave. Në të njëtën kohë shikoni çudin tjetër. Allahu xhelle xhelalu bëri të mundur që të shqiptohet i gjithë Islami, i gjithë feja jon, i gjithë besimi jon në fjalën e tauhidit la ilaha illallah, që nuk përmbahet vetëm se nga tre gërma. Dhe a e dini ju që të gjitha këto gërma në gjuhën arabe quhen huruf xaufie, pra gërma të brendshme që nuk kanë nevojë për shqiptim nëpërmjet buzëve.
Për shembull, ti mund ta shqiptosh lirshëm fjalën la ilaha illallah pa i mbyll buzët fare. Shikojeni me vëmendje. Un mund ta hap gojën dhe mund ta shqiptoj lirshëm këtë fjalë dhe buzët e mia nuk kanë lidhje fare me shqiptimin. Ngjojeni. La ilaha illallah. S'kemi punë me buzët fare. A e dini çfarë mesazhi është ky? Do të thotë që nëse doni të vërtetoni besimin në një Zot të vetëm, duhet të filloj nga brendësia e njeriut, nga thellësia e zemrës, nga thellësia e shpirtit, me një sinqeritet dhe besnikëri të plot. Mirë po ne e tham që besimi me zemër nuk vlen nëse nuk e shqipton. Edhe çfarë? Fillon direkt mbyllje e buzëve. Muhammedun Rasulullah. Muhammedi është i dërguar i Allahut. Gërma e parë që plotësuam fjalën e tauhidit ishte mimi, dhe mimi, fjala mim, nga ku fillon emri Muhammedit alayhi salatu vesselam, me njëherë i mbyllët buzët tona, çfarë tham që mani men që i thash pak më parë, ne e besojmë Allahun me të gjithë qenjen tonë, me arsyen, me mendjen tonë dhe me gojen tonë, me trupin tonë dhe me shpirtin tonë, me zemën tonë të brendshme. Pra, nëse me fjalën la ilaha illallah nuk e shqiptum fare gojen, çka është një mesazh që kjo fjalë duhet të dalë nga brendësia e zemrës me një lloj besnikërie dhe sinqeriteti të plot, në të njëjtën kohë kjo nuk vlen nëse ti nuk e vërteton me punë këtë gjë. Edhe puna e parë filloi me mbylljen e buzëve kur thua Muhammedun Rasulullah, u bëre musliman. Me këtë fjalë njëti u bënë musliman. Pastaj nëse fillon t'ja falesh namazin, të japësh zakatin, të kryesh haxhin, të agjërosh Ramazanin, pra se fillojnë ato ritet e tjera fetare, derisa njeriu përkryhet në fen e tij, njeriu përkryhet në besimin e tij.